Mirë, jemi përsëri bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues, me zbulimin e skemës së shitjes së diplomave falsë nga Universiteti Privat Wisdom nga Drejtësia Italiane, Prokuroria e Tiranës njoftoi nisjen e hetimeve. Unë kam në studio për të folur se çfarë ka ndodhur ish rektorin e këtij universiteti, pra ish rektorin e Wisdom, zotin Lush Përpali. Zoti Përpali, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Ju keni qenë rektor i Universitetit Wisdom dhe më herët ju keni bërë një padit për bashkët me akademikun Bajram Hysa. Si qëndron e vërteta, përse vendosët që ta bënit ju këtë padi dhe kundër kujt u bë kjo? Tani kjo ka një historik të shkurtër derisa kemi ardhur tek padia. Pa. Nuk është bërë më një herë. Unë kam qenë rektor në Kolegjin Universitar Wisdom, deri me 28 dhjetor 2023, ku kam dhënë dorëheqje. Atëherë, duke nisur nga kjo, pse dha dorëheqje? Atëherë, jo vetëm kam dhënë dorëheqje në 28 dhjetor, po kam paralajmëruar zyrtarisht pronarët që do të jap dorëheqjen që me 5 tetor 2023. Dhe si reaguan ata? Dhe, po. Përse cilat ka qenë arsyet? Po, arsyet ato që ju parashtruat. Do më në thelë, arsyet kanë qenë sillet arrogante të pronarëve ndaj stafit, nuk paguashin pagat, ka individ, pedagog, personat ndryshëm në staf që ka një vit edhe me një vit që s'ka marrë paga, 6 muaj, tani nuk di se që qenë, po në atë kohë që themon, pushime nga puna pa asnjë lloj kriteri, pa asnjë lloj arsye, marrjen në punë pa kriter për sëri, pas patur asnjë nga normat e marrjes në punë, etj, etj, kësaj natyre. Dhe u kam thonë, në qoftë se situata vazhdon e tillë, unë e kam pa mundur të drejtoj institucionin, se ju në vyni në mjërë brutale në vëndërin e institucionit, dhe do t'jap dorëheqjen. Direkt ju si rektor, çfarë ju prekte nga të gjitha ato që i shihni si të paligjshme? Po të prek, po s'punon dot, nuk drejton dot institucionin. Ti i ke një staf, se ke personale, po stafi është ndërtuar me kritere. Ata nuk vinë heqin, vinë sa tjerë. Vetëm sekretarinë, më se mërë e kanë levizu 3-4 herë, do më thonë. Edhe pa pyetur fare rektorin, dhe edhe pra vend jeni. Unë, drejt për drejt, puna rektori lidhë me sekretarinë si mërë në punën në anën burokratike, anë akademike që tjetër. Ka ndodhur që kam shkuar në punë më gjesë, dhe për të komunikuar me sekretarinë më është dashë për kush është në sekretarinë tani. Dhe më në situata ka qenë e parë, nuk mund të vazhdojë, shto ka qenë arsyet. Nuk ka qenë atë kohë në tetor arsyet certifikata, se akoma nuk i dini. Po, në 28 djetëtor që kam dhënë dorëheqje, ka qenë diçka e shtuar edhe nga certifikata. Se morë një loj informacioni, po them, si që ta quaj, që ekziston e kjoj problemi madhë. Tani, që nëm kapim që nga fillimin, në momentin që ju i parashtruat të gjitha ato shqetësime që ju kishit, qëfar përgjigje ju dhanë? Në moment nuk dhanë përgjigje, në moment, po gjatë mujtë djetëtor, pas e kem diskutuar me ta dhe kem arritë për fëndimin që unë do largohu. Nga mujtë djetëtor, që të kuptojmë si lini, si u vëmënen djeni të këtyre certifikatave, që kanë fuqin e diplomës, po të ishin të sakta. Nga mujtë djetëtor, Ministri Arsimit dërgon në Wisdom, kërkon me të drejtë verifikimin e një, pas ka qenë një nga këto certifikatat, që nëse është e sakta, apo së është e sakta, normal. Unë i dërgoj këto dekanit fakultet dhe sekretarisë, sekretaria i verifikon të gjera. Dhe e thash përgatit të përgjigjen për ministrinë, por në të vërtet në këtë kohë unë nuk e pash qarë ishte kjo, se ne na vinë rëndomë edhe për diploma normalit, regullta, po dikush do të verifikojnë dhe këthejnë përgjigje. Dhe që për ndodhi? Dhe kaloj koha mos më erdi përgjigje, dhe më dhënë, nuk ishte përgatit të përgjigje për të adëguar zyrtarisht ministrisë. Në kohë dhash dorëheqjen unë, ika, ndikun nga muaj, fillim muajt janar, ndoshta me rektorin pasardhës, që më zëvendësoj mua me profesor Bajram Hysën, mund të ketë rënë biseda, dhe dhe more, po ka qenë edhe një problem i tillë. Është kthyer përgjigje, në rezultant e që ishte kthyer përgjigje nga institucioni. Si duket, pronarët i kishin penguar përgjigjen, sepse ata donin që kjo certifikat të kalon të kështu. Atëherë, që bëra unë, me gjithë se nuk isha rektor, hapa e-mailin, se i kisha edhe një e-mail, dhe atëherë pash me vëmendje. Ajo ishte, dhe i kthej përgjigje ministrisë. Si që mi kishte ardhë e-maili, mua dhe për djeni sekretari përgjithshëm i ministrisë me drejtja të gonë edhe drejtorëve, ku dihun çka njëz aty. Dhe i kam dërguar përgjigje. Përgjigja ime ka qenë: kjo certifikat që keni dërguar këtu është falso. Nuk ka asnjë vlerë. Nuk është shuar nga ana jote, se nuk e dija kush e ka lëshuar atë. Thash dikush e ka prodhuar edhe
e kam dërguar. Më vonë, tani gjithë jam i dorëgjur, më vonë, më bjerë në dorë 2-3 certifikata tjera të kësaj natyre. Si kjo? Po, si kjo. Pa. Atëherë, problemu... Kush u dërgoj këto? Jo, njësë të ndryshëm, okay. Ndoshtë edhe do një tonë kohëshin, për se s'kanë marë... Me, ishte një të problem. Po, tani, dhe atëherë, i kam dërguar i mail tjetër në Ministrisë së Arsimit. Në të njëjtat adresat që më kishin dërguar për para, të 4-5 adresa. Dhe ju them, tani problemi... Ku ministre ka qënë zonja Kushi, apo jo? Jo, jo, tani më në janar. Ha, në janar. Tani. Okej. Okay. Tani problemi është seriozë. Kjo ajo certifikata që mëse dje nga ka dalë, tani rezulton që ka edhe disa tjera. Dhe duket, të më këtë punë e kanë realizuar pronarët. Këto janë të gjitha certifikata falsa. Që të mos të zjatë e mu? Ba, kemi kombinuar me rektorin pas arrestimin Bara Mysën, dhe rezulton që kishte certifikata falsa të prodhura si pas thashe theme, nështë edhe me qindra, por në nuk i dini. Mjafton edhe 2-3 që i dispononin. Pa. Dhe kemi komunikuar disa herë me ministrin. Edhe Barami ka komunikuar me ministrin, ka refuzuar këtu shkulmi. Barami t'i kërkojnë që të firmoste drejt për drejt, pronar, i qojnë certifikate si këto, një loj, ja qojnë të avullin, thonë firmos. I shef, se i kisha thonë, mos i firmos se janë, pa. Kem biseduar. I thonë firmos se... Kushe përnë të këta? Kushe përnë të këta? Drejt për drejt. Drejt për drejt, pa. Firmose se i ka firmose lushe, i ka harrua këtu në tavolin pa firmose. Ajë më pyët mua. Me këtë motivacion. Po kështu do më, se janë stile. Që mos të lojë. I themun, janë të gjitha falso. Mos firmose gato. Këtu kemi filluar pastaj, komunikime tjera me ministrin, dhe qëllimi jonë, edhe imi, edhe ati ka qenë që ne të mund të merë një masa, si me thonë administrative, mos vazhdon të këtë punë. Gjatë kësaj kohë, ku po evidentonit këto shkelje, dhe ku ankoheshit edhe tek ministria, Zoti Hysa, ishte në luhatjen edhe si puna juaj që donte t'jep të dorëheqin apo t'largoj? Në ato momente jo, po më vonë e detyruan ata se beqin nuk i firmosi i kërkuar shkarkimin dhe i ka shkarkuar. Për këtë punë shkarkuar. Në motivacion gjëra shkarkimit, ka thënë edhe gjëra tjera, që nuk ka zbatuar, ajnë e përmësu nga këtë budalaqë. Po thelbi është që nuk firmos, e thot vetë ata, nuk firmos, ka përmësu se nuk, e thonë shprejimisht. Këtu pasaj u arrit kulmi kësa gjëja. Ministria Arsimit, sigurisht ka për veprimet e veta, nuk mund të them, se po, ne nuk është se jemi vend dje një drejt për drejt, por Ministria Arsimit ka dërguar grup pune në institucion me shkrejë zyrtare nga sekretari përgjithshëm në bazë të kërkesës që ka ardhur, të ankesa që ka për ish rektori Lushruk Pali, profesor doktor Lushruk Pali edhe rektorin detyr, profesor doktor Bajram Hysa. Kanë ardhur dy veta në institucion, unë nuk kam qenë, së kam qenë dorëgjuar, dhe kanë për verifikimet e veta. Se që kanë verifikuar, nuk e di se më s'kam qenë atë. Tani, zotë Përpali, me emrin tuaj, si është abuzuar, e kam fjallën këtu edhe për nga firmat, të? Po. Në që nivel ka shkuar abuzimi? Abuzimi është, do me thonë, 3-4 certifikate që kemi neve, falsifikim firme, falsifikim firme, kanë vunë, si që duket, firma është vend me stëmë, vullë me stëmë firme, sepse në të gjitha rastet, firma është identikisht e njëjtë. Nuk ka, bile, për që di se unë nuk e pojtë do të firme në dyherin saj, vetë vetirë, më shkonë të qka. Ajo është identike, po thëmë metodën, po kësë karënësi, se si e kanë nuk. Por, mua asë nuk kanë kërkurë, në herë për të firmosë. Asë nuk e kanë firmosë, asë nuk do të firmosë e akurë. Sepse, përvesë atë e në, ne nuk e kemi patur, asë nuk është në institucion aji program për cilën ata kanë shurë. Pra, falsifikim firme, nuk ka patur vetëm nga ana e institucionit arsim, nga wisdomi, por kalon edhe të këzyra notariale, apo jo? A, e para, do me në këtu në për falsifikimi, është bërë një rralë parë jenë nga këta që kanë vanë firme në time, pa dje një në time. Po pra, po kalon edhe më tej. Pas taj, kjo pun është thëlluar, se si duke është një grupë që i bënë gjithë ato në Shqipëri, nuk e di pranë nga kanë. Por është e vërtet ajo. Dhe është shumë e çuditshme, kur notaria Mimoza Sadushi ka notarizuar nga këto 3-4 që më kanë dëranuar, por mund t'jenë dhe qindra, nuk e di sa janë, dhe thotë, u paraqit në zyrën time, profesor doktor Lushruk Pali, rektor i kolegjit, dhe vërteton se kjo certifikata më poshtme, tjere tjere, është e vërtet, është e saktë. Një kohë kur, unë s'kam qenë kur, jë në zyrën e Mimoza Sadushit për këto diploma, po në asë një zyrën e të reale, se nuk kam
nuk kom arsye për shku në zyra notarial, se e kërkoj ka vullën e vetë, nuk ka pëse shkoj ke notarial. Për shdoj gjë, vërë firmë në vullën dhe nuk shu. Jo unë, po asë një rektorë në Shqipëriu, nuk beset kje shkur në njëherë të notarial për të notarizurë. Asë më tepër, për persona që nuk e një farë, nuk gjithë të kush janë. Edhe si individjerë, lere... Nuk e keni njërë? Po ku ti një unë ata? Ata qajnë në italian, qajnë shqiptoa që rinë në Itali, asë më kanë takua kura, asë ata së më njohin mu. Ata mund të më njohin vetëm nga website-i. Në me thënë, është një qëtje madhë shumë, dhe kjo nuk kanë ndaluar këtu. Në me thënë, basi janë notarizuar nga Mimoza Sadushi, kanë shku në Ministrinë e Jashme dhe kanë marë vullë apostile. Vendosja vullët apostile në Ministrinë e Jashme e bënë shumë serioze problemin, sepse këto dokumenta false dalin të vërtetuar nga shteti shqiptar. Jo më nga një firmë false që kanë marë, po shteti shqiptar e ka vlerësuar si të sakt ato që bashkallëqitë që është certifikat. Po, por për dyshimet e vërtetësisë këture diplomave, fillimisht u vunë në lëvizje pjesa italiana, apo jo, që kërkoj verifikim? Jo. Jo, dyshimet kanë qenë të unët, personalisht, i pari farë kanë qenë unë, pastaj Bajram Hysa, këto kanë qenë dhe kanë fillu që një anonë. Po kur u bëmë institucionale, flasë? Këto institucionale janë, se në institucionale, unë kam qenë institucionale, kam qenë rektorë, edhe ishte, dhe institucionale janë të dyja këto, këtu ka fillu një institucionale. Raportet për Ministrinë e Arsimit për sëri janë institucionale janë. Okej, për mesim e ilëve. Këto kanë fillu që nga janari. Okej. I nëzullur nga neve, jo nga këto tonat, jo të qipër, se ato nuk din gjene. Këto tonat. Ambasada e italianëve ka një rol shumë të rëndësishëm në kërëm, po jo si nisje. Nisje në kemi nje për këto tonat. Nga muj... Por gjithës si hapi i pare rëndësishëm si ambasada e italianëve? A ishte shumë rëndësishëm për dy arsye. E para, ndikun nga marës i april, nuk e di, për sëri vjen një shkres të Ministri Arsimit në universitet, po nga Ministri Arsimit, që përcil të kërkes e ambasadës italiane për të verifikuar një nga këto diploma. Në këtë kohë nuk ishë rektor, ishë rektor Bajram Hysa. Dhe a i më fandjeni, po të di gjithë, po këto e thash kjo është falsës jatë të tjerët. Ambasada, po, ka qenë shumë korekte në kërkes në saj. Qarë thoshte, nuk bëndi historira. Thoshte, kjo programi që është në këtë diplom, zhvillohet apo nuk zhvillohet në këtë universitet dhe është legjitim kjo diploma, ka që përse. Dhe e them, rektori që ishte në detyrë, është e thjeshtë me këthej përgjigje ambasadë, ministrisë dhe drejtë për drejtë, e thuj, e di data që kjo program nuk është bërë në njëherë, diploma është falso, si që kemi të kërështë, tashmojnë këshim deklarur në, po jo me ambasadën, se nuk e dinim këtë, e tjere, e tjere. Ambasada për në dhe i gjithë tjetër aty, në e-mailin që të gërë në ministrisë, se këtu e lidha dhe unë pasaj, në e-mailin që të gërë në ministrisë, ja dhe gërën përgjeni, po, ministrisë përgjeni edhe ministrisë jashtë, se bësh lidhja me këto, se nga, me vune apostilja të shkojnë ambasadë. E qartë, pa. Që që aty, unë kam këthu e përgjeni, drejt për drejt me e-mail ambasadës italiane, se nuk isha more këto, dhe i kam thonë, jam vëndjeni për kërkesën të për këtë gjë. Me qenë se kam qenë rektor, të lutëm, vetëm e të fjatë atëm, me qenë se kam qenë rektor atje dhe kam djeni për problemin, nuk jam zyrtarë të një aty, po i sërej se diploma që keni bashkallëqitur është falso, firma që është hedhur ati, si e imja që ishë rektor, është falso, është hedhur një abuzive, dhe ky program nuk është bërë kur dhe asë nuk bërë në institucionin tonë. Dhe përveç saj, nuk ka qenë asë një student në universitetin u izdom për të bërë të loj programi qoftë dhe... E kuptaj. Mirë, e kuptuan të gjithën se si ka funksionuar si skem dhe gjitha shqetësimet që ju i kështë ngritur që në kryet e herës. Por në fund të gjithës kësaj dhe pas gjitha saj qka ka ndodhë për cilën po hetohet elsisht nga prokuroria ju, qëfar keni për të thënë në fund? Tani, edhe të sërë dhe hapin të prokuroria, për të e se më të pyte, po kalu. Pa. Pas ju konsumuan këto hapa, pas ju dha për gjithë e ambasadës italiane, është bërë një gjullëti, atje për nuk po i hymë asaj, se së është interes, asë të uesë të gjusit. Kemi bërë padi në prokurori. Padi në bërë, me qenë se ishën të ty rektori, profesor Bajram Hysa, bërë padi në prokurori për këto certifikatat falso. Që janë falso, thejnë këj ishte. Dhe pasaj, me një korik, prokuroria më tonë edhe mua për të dhënë të shmitime se i kisha thonë Bajram. Për mene jamin, dëshmojnë në këtë dush. Dhe me thonë, kam dhënë unë deponimin tim, jë thjeshtë dëshmi, po kam deponuar, që këtë janë të gjithat vërteta, këtë janë falsifikime, e tjere, qarë thugot ka to.
Dhe më vonë, kam por edhe një pati tjetër, për të dy pronarët, që është bashkan gjithë, që është eskresore dhe vazhdo në njëjtë gjë. Tani, të më dhe patia është bërë nga muaj qershore se korrik, jo tani që doli nga Italia. Tani që ka dalë nga Italia, unë nuk besoj që është vërë lëvizje për kërruja thjesht tashi, unë besoj që ka qenë lëvizje, po publikisht... U bë situata më publike. U bë situata më publike dhe ka dalë... Unë kështë gjykoj. Okej, tashi, dekord, në fund të gjithës qëfar më ndoni, dhe duke njësur edhe që nga ideja se si bëheshin këto pazare me diplomat, dhe në fund të gjithës kësaj që sigurisht drejtësia do të flasë, ju qëfar keni për të tënë? Po qëtë të më tani, ato pazaret, nga ti di unë si i kanë bërë. Po, në receptimin tim, ato nuk kanë bërë në Shqipëri. Nuk kemi parë, njeri nuk, po nuk kemi parë hyrje dalë aty që të vinë, ka mësit të jenë parë atje në Itali, sa ta kanë kriju edhe një gje fiktive tjetër, një universitet docente që në ata, që sështë universitet, gjoja ka bërë marveshje me neve, që s'kejnë bërë marveshje, kur dhe si duket atje i kanë zyrat në perceptimin shkë. Tani se që pasare kanë bërë nuk e di. Në biseda, basi doli kjo, në kafe, në biseda me, edhe me kolektane, flitësh pasaj që këto e nëshit edhe dhe 10.000 euro. Po, a janë të vërkëtere se më rrërë, nuk se kërkuar në fakte, në prokuroria me drejtë, po, më gjitha është dhe tim, kam besim që prokuroria do të ahetojnë, do të dalin komisjën duhe, por, ndoshtë adhe ona publike prokurisë është pak e rezervuar, do të ishte mirë që kjo të kishte dalë ndë në skemë, me qenë se ishte aty, para se të fliste Italia, pëse e kishim një fliqeshën. Po, kjo s'ka rëndësi, rëndësi ka problemi. Denoncimet ishin dhe dyshimet që fillim e vërtet. Denoncimet kanë qenë të plota, dhe faktet kanë qenë të plota, dhe faktet. Falsifikimet, qartifikat falsifikur, firma falsifikur kanë qenë të plota në prokurori. Tjetër punë pasaj se si do të procedura, vonesat janë normale. Profesor, faleminderit shumë për gjitha informacionet dhe sqarimet që ju dhe. Faleminderit juve, juve fund mbarë. Mirë, ne ishim në këtë opinion të ndëruar shikues, teksa dha më tepër informacione me ish rektorin e Universitetit Wisdom, zotin Lush Përpali. Kalojmë në publicitet.